Mirëmëngjes, nga këndyni i kuzhinës nga rubrika Drek pa kollare si çdo të premte. Takohemi së bashku. Mirëmëngjes zonja Violca. Mirëserdhe. Do të presim sot çfarë do thoje? Një mikesh? Një mikesh, një po, një zonjë që vjen nga kuvendi i Shqipërisë. Një anglis, një nuse, një nën, i dhe një deputete. Patjetër, okay. Kemi shumë për të pritur atëherë me të gjithë përshkrimet. E kemi marrë nga salla e kuvendit të Shqipërisë, sepse është deputete në legjislaturën e 8 dhe e kemi shkëputur dje për ta kërkuar dhe për ta njohur më mirë zonjën Albina Deda, e cila është deputete e qarkut të Lezhës në kuvendin e Shqipërisë, por diçka më shumë mbi zonjën Albina Deda, un po ju lexoj për ta njohur atë në mënyrë të përgjithshme dhe më pas nga biseda që do të zhvillojmë, do të shohim se çfarë flë brenda zonjës Albina Deda, përveç se ajo është mjeke, sepse ka mbaruar fakultetin e mjekësisë në vitin 1993, më pas master menaxhim shëndetësor pranë NISAT, ka mbaruar dhe specializimin aktualisht për dermatologji. 7 vite ka qenë drejtore rajonale sigurimeve shëndetësore në Lezhë, duke shënuar apo duke drejtuar dhe reformën shëndetësore që në fillimet e saj. Ka qenë mjek e familje nga 94 deri në 2003-shin në Fusharës edhe në Rëshen. Nga 2003-shi e këtej merret me menaxhimin shëndetësor. Politika ka qenë ashtu si kundër shumë student në fillimet e lëvizjes së dhjetorit në vitet 90, që prej këtyre viteve është përfshirë në politikë dhe më pas nuk është këputur dot prej saj. Ka qenë nën kryetare degës së Partisë Demokratike për Mirëditën. Nga 2007 ka qenë drejtuese e fushatës për bashkinë Rëshen, edhe pse kjo e fundit si bashki është bashki e majt, do ta pyesim se si e ka përballuar këtë fushatë. Kryetari rajonal e lidhjes së gruas është zonja Albina Deda, deputete është aktualisht, si dhe antare Komisionit të Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë. Unë do ta pres të vi në Drek pa kollare në këndin ton të kuzhinës, pse jo për të na gatuar një recetë që vjen nga zona e saj. Mirëmëngjes. Mirë se na erdhe. Mirëmëngjesi. Besoj se ka qenë një rrugë pak e largët, jeni lodhur besoj nga rruga sa po keni ardhur nga Rësheni në këndin ton. Sot vi nga Rësheni, udhtoj për direkt për emisionin tuaj. Është kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jem këtu me ju. Kënaqësia është jona. Faleminderit që erdhe. Këndshme, edhe zonja Violca gjithashtu me ato recetat e saj na bën të gjithëve të ndjehemi mirë. Në një rast kur nuk kemi se çfarë gatuajmë, hapim televizorin dhe shohim zonjën Violca, na sugjeroi diçka. Kjo është e vërtetë dhe di kur kam takuar në fakt zonjën Albina, më tha që un kam mësuar shumë nga recetat e zonjës Violca. Faleminderit. Edhe më bëj qefi që po sot nuk na keni sjell një recetë që është gjë ta përsërisim që e keni mësuar nga zonja Violca, por zonja Albina është një ambicioz shumë e mirë. Recetë ka mësuar nga një njeri i afërt që ka punuar kuzhinier në Gjermani dhe në Francë. Pra është një recetë që vjen e kombinuar, le të themi, nuk është specifike e një shteti, por që kemi kohë që e përdorim familje, sidomos në fundjava apo kur na vin mysafir, është e shpejtë, por është edhe kalorike sepse miq duhet i presim mirë. E pam mendoj që nëse dikush ty juve ju jep një recetë që nuk e keni konsumuar, nuk e keni përdorur ndonjëherë, mendoj se është dhuratë. Po, është dhurat, por zakonisht nuk lodhëm shumë me pjesën e gatimit, sepse kam vjerë në shpi, gatuan shumë mirë, por do më vjen pas zonjës Violca. Si është kjo marrëdhënia? Dhe në fund java i përkushtohem unë që edhe ajo të jetë pak e lirë, dalë të shëtisim me fëmijët, edhe mundohem që të bëj dhe gjëra të mira për fëmijët, si pas gustove të tyre, por edhe për bashkëshortën dhe për vjetën. Aq më tepër që jeni në një sektor shëndetësor dhe vërtet i jepni rëndësi shëndetit nëpërmjet ushqimit. Zgjedhjes. Shëndeti është i rëndësishëm, mënyra e ushqyerjes është e rëndësishme, duhen për zgjedhur ushqimet, por kjo të qëndrit të vjerrën shtëpi ma prish pak datat të mbajturin në dietës. Është mira që mund të kesh. Është komoditet kur ke një vjerë që gatuan mirë. Kur duhet kufizoj ushqimin ose të lë darkat, thot hajde të ham diçka, thot sepse e lodhur. Kështu që nuk është se e mbaj shumë, por detyrohem sepse jam në lëvizje dhe nuk ushqem edhe aq në rregull, sidomos tani që jam dhe deputete. Jam dhe larg familjes, jemi dhe të përkushtuar gjatë gjithë ditës me politikën, me angazhimet pranë elektoratit, me zgjedhjet e fundit, tani që jemi non-stop në zonë, unë jam në zonë, sepse jetoj atje, por gjithë deputetët tani janë në për zonë, vinë, angazhohen dhe në parlament,
dhe është një periudhë mjaft e ngarkuar për deputetët e Partisë Demokratike, edhe të qendrit në opozitë, është një ngarkesë, sepse çdo ditë duhet jemi prezent me gjitha ato problemet që lindin, por edhe me këto ndjekjen e majorancës në të gjitha hapat që po ndërmerr dhe në të gjitha ato probleme që ka hap me skandalet e fundit. Është një opozitë ashpër, zonja Albina Deda? Është një opozitë e fort, pasi ne për të ardhur në pushtet duhet që të organizohemi mirë, të bëjmë struktura sa më të forta, por edhe të jemi përballë kësaj majorance të madhe dhe në numra të jemi sa më të fort, sa më argumentues para elektoratit dhe para shqiptarëve. E qartë. Unë gjithmonë na ka rastitur shpeshherë zonja Vjollcë, e ke vënë re që kemi sjell mjeke në profesion këtu në Këndin e Kuzhinës, por që për hir të politikës kanë lënë profesionin e mjekës dhe janë angazhuar thellësisht në politikë duke lënë pas dore dhe duke mos e ushtruar si profesion. Ka qenë vështirë ndarja nga profesioni i parë juaj për cilën sipas CV-s që unë lexova e keni përkushtuar shputje graduale, sepse unë kam drejtuar reformën shëndetësore në Lezhë dhe kam punuar me stafet mjekësore, me mjekët, me infermierët, me edhe me ekonomistët, sepse bashkarisht kemi menaxhuar dhe financiarisht të skem, dhe ka qenë një kalim gradual. Domethënë, dhe tani nuk është se jam shputur tërësisht, sepse sapo kam mbaruar specializimin e dermatologjisë dhe përsëri kam qenë në pavionin QCUT dhe kam qenë pranë në domthonë kam ndjekur shëndetësinë edhe nga afër, por edhe me politikat politike për shëndetësinë, të çështjeve sociale dhe shëndetësisë. Ndoshta krijoni ndot një lidhje, si të themi, mos krijoni ndjeku për të. Po, duke qenë dhe pjesë e komisionit të çështjeve sociale dhe shëndetësisë, unë ndjek në çdo hap të gjitha nismat që po merr majoranca për ose ndryshimet që po bëjnë në projekt ligje për shëndetësinë, por ne jemi aty që të vëmë në dukje edhe ndryshimet jo të mira që ka bërë në projekt ligje dhe në vendimet e fundit qeveria për shëndetësinë, pasi mashtrimi më i madh ishte shëndetësia falas që ju premtuar shqiptarëve dhe akoma nuk ka një strategji për këtë. Skema e kontributit ose skema e sigurimeve shëndetësore që është financuar nga Partia Demokratike, nga qeveria Berisha, është një skemë e suksesshme, është vendosur në shina gjithçka, është financuar bashkë me USAID-in, kemi qenë bashkarisht me ata në këtë skemë, Lezhë ka qenë dhe projekt pilot për këtë, dhe unë kam bashkëpunuar për 5 vite me USAID-in, dhe dua t'i falenderoj këtu te News 24 për bashkëpunimin, dhe ka qenë një reformë që duhet të financohet më tej, shtohet financimi për këtë skemë, dhe jo të hapen vrima rrugës dhe të mendohet për një skemë tjetër, që është mjaft e vështirë për sistemin dhe ekonominë tonë. E qartë. Zonja Albina, ne do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe për anvisa televizionistë që na ndjekin dhe më pas me të rikthyer në studio ne do të fillojmë gatimin e do të mësojmë recetën që na keni sjell posaçërisht për drekë pakullare publicitet. Mirë, rikthehemi në Këndin e Kuzhinës me zonjën Albina Deda për të na prezantuar më një herë me përbërësit sepse kemi shumë pak kohë për ta nisur dhe për ta përfunduar do ta përfundojmë recetën në pjesën e dytë apo jo zonja Vjollca. Çfarë recete është kjo? Po, është një recetë që thash dhe në fillim, fileto derri me një salcë të përgatitur me konjak në flak. Është disi fileto leqan. Flak, pra. Po, fileto flak ose flambe. Flambe me gjuhën franceze. Po, përbërësit e kësaj recete janë fileto, 400 gram fileto derri, është gjysmë kokë reqep, një speci kuq, një karrot, majdanoz, këto janë përbërësit fillestar, pastaj është kërpudha e konservuar e bardhë. Kjo përzirje përgatitet veç, pastaj i shtohet pana, është salca domateve, piperi mix dhe pak gjethë majdanozi. Piperi mix që është i kuq dhe piperi i zi. Po, i zi. Ty bashkojmë bashkë pastaj. Dhe në fund konjaku që bëhet në një gjezve. Kemi edhe një ananas për para. Po, pastaj ananasi është diçka e shpejt për të bërë, po, për të shoqëruar këtë recetën. Kjo recetë është pjatë e dytë pas një antipaste, ndërsa kjo është një pjatë e bukur e shpejt, frutash, që e përdorim në fundjavë për të kënaqur dhe syrin e fëmijëve, pasi nuk është se han shumë fruta, po unë ja u bëj që duket bukur edhe tavolina. E konsumimi i tyre si një mjeke tashmë do na e
do na e shprehni se sa e rëndësishme është përdorimi dhe konsumimi disa më shumë frutave, sidomos në këtë periudhë kur edhe konsumimi i frutave po tani sidomos gjatë gjithë vitit konsumimi i frutave, megjithëse tani në treg ka nga gjitha llojet, është shumë i rëndësishëm për organizmin, për dehidrimin e tij dhe për ushqyrje, pasi janë ka disa lloj, të gjitha frutat përmbajnë vitamina, përmbajnë përbërës elektrolit që i duhen organizmit. Ma ditë konsumosh ananas, i ke konsumuar të gjitha llojet e frutave. Po, me qënë se kjo është një qikë më shtrenjë se të tjera, edhe mund të konsumojmë edhe morral në familjet tona, por është mirë që në një fundjavë edhe të shërben dhe si pregaditje si për pjatën, dekorative, o, dekorative dhe me këtë mund bëjmë një varg të vogël dhe të grim gjitha frutat e tjera, po, dhe të shërben në një varg. Po, gjithmonë në pjesën e dytë, ne nisim me një herë punën, për aq minuta sa na kanë mbetur në këtë pjesë të parë dhe më pas do ta shpjegojmë në pjesën e dytë vazhdimin e recetës së flakës. Gjysmë fileto flak. Gjysmë kokos qep. E presim. Do bëhet si një bërdzolle shoqëruar me një lloj salce në krah të saj? Po. Kjo është ideja pak a shumë. Zonja Vjolca mund ta presim më bukur këtë. Edhe unë fillimet e mia kështu i kam pasur si. Megjithatë, është kënaqësi për ne që në shpi kam një makineri që i bëj shpejt. Ju shohim edhe keni vendin ton? Në zyrën ku gatuhet. Thashë që nuk gatuj shpesh, vetëm fundjavat se kam vjerën që e kam perfekte. Për gatimin. Shumë të rralla nuset, që flasin mirë për mirë. Tu qëndroj në vendin e dytë, nuk qëndroj dot në vendin e parë. Ka meritat e veta, kur gatun, gatun. Po çfarë gatua një gjë të mirë Vjera, si nga veriu, një recetë tipike që e gatuan shpesh. Ne mund të vazhdojmë dhe punën ndërkohë që mos ham kohë nga përgatitja. E gatuan nga gjitha, por edhe këto të zonës, byrekun me arra, për shembull, e ka byrekun zona e bukës. E kemi në çdo fest, ne kemi përdorim byrekun me arra. Shtrojmë petët, një nga një, duke përgatitur paraprakisht, edhe masën, i grim arrat dhe i fusim me një mikser, në një litër ujë. I bëni si miell? Po, si miell. Me pak kryp edhe me vajt, zakonshëm dhe pak vaj ulliri. Dhe lagim petët më atë, një nga një. Por nuk i shtoj më ndyrë, sepse harrat ka më ndyrë vetë. Dhe piqet është një nga byreket që e përdor zona për festa. Kryesisht për Krishtlindje dhe për Pashkë. Arën e trazonin në ujë. Po. Do më ne bëni masën të piksur, apo të holluar shumë? Jo, bëhet masë, do më në, jo shumë e mpiksur. Do më në vlën për 20 minuta, që të trashet dhe të marrë një... E vindosni dhe në zjarë? Po, në zjarë për 20 minuta, dhe e përzin gjatë gjithë kohës. Erza i dhe? Jo, asë një erzë, vetëm kripe dhe vaj. Është për Pashkë, për Pashkë dhe për Krishtlindje. Do pastaj ta gatuaj këtu. Pasi të shtuna zakonisht nuk përdorim mishin, edhe përdoret ky lloj byreti. Atëherë do ma bëni mua dhurat me shkrim këtë recetë. Patjetër, patjetër, mund ta gatuaj nga zonja Albina apo nga Vjera zonja Albina. Mund ta bëjmë një byrek shpejt e shpejt. Petët janë gatshme, besoj. Në rregull, ne do t'ju shpjegojmë pak anvisave se me çfarë do të merremi gjatë kohës që do të ndërpritemi për publicitetin dhe ditën informative. Do të jemi gjithë në një pjatë. Qepën edhe specin e huaj, do të jemi të ka anvisa. Edhe kërpudha, të treja së bashku. Po, kërpudha sigurisht sipas këshillave që ne kemi që ka shumë gjëra shpëlar. Mund ta përdorim gjysmën. Mos moshit vetëm gjysmën, nuk ka problem. Po, mirë atë. E mbaj vetëm gjysmën, lëm pjesën tjetër në mënyrë që të kemi në proporcion të drejtë. Po. To nuk grihen shumë imët, zakonisht domethënë me këtë madhësi. Me këtë madhësi. Në një pjatë hidhen gjitha. Marim edhe pjesën tjetër. Të gjitha këto do të kardisem, ja marim të ndimojmë. Të ndimojmë e qënëse. Si thonë, guzhinat të ndryshme, ndihemi si të huaj, dhe duke qënëse në ti dim ku janë pajisjet e shtëpis. Në një avjolëca du të në qëndrojë më pranë. Do t'i ndrojmë vëndet, do t'i ndrojmë vëndet, sepse do të shkëputemi për momentin, ne. Dhe do t'a keni ma afrë zonjë avjolëca për t'ju ndimuar më shumë. Pra, të treja këto? Kjo përzirje do lihet për 7-8 minuta të t'i gani me kapak që të... edhe me vaj të zakonshëm, zonja Vjolca. Ne përdorim vajin Altis, që është i mrekullueshëm për gatimet që na sjell.
Do t'a lëm në 7-8 minuta për t'u ka urdisur, apo jo? Të të, po, që të treja për 7-8 minuta, sa të zbutët shumë pak. Dhe e përzim, e lejmë për 7-8 minuta, por duke e kontroluar, duke e përzirë që këto të mos digje, të mos të marrin ngjyrë të errët, por deri sa të zbutën. E qartë. Kjo është procedura që do meremi ne gjatë kohës që do më pas kur të rikthehemi, do të shpjegojmë anvisave se me çfarë. Ndërkohë duhet të bëjmë diçka, përgatisim mishin që të dyja të bëhen në një kohësisht. Po. Hiqim këto pjesët e dhjamrave, që mos të marrim shumë kalori, sepse është vetë gatim shumë kalorik. Pritën në një tërësi 1 cm të gjitha këto. Po, në copëza. Po, në copëza. Po. Do t'i marinojmë? Po, këto do të shtypen nga gjatësore që të bëhen rrethore me dorë. A, të bëhen si rrubullake, ha? Po, po. Dhe lihen këtu, hidhet një qik kryp. Ju të paktën nga kujdesi që tregoni manikyr, pedikyr, dukeni që nuk është se bëni shumë lakror në shtëpi, zonja Albina. Bëj, po... Gatim. Me doresa. E tha, e deklaroj që mi bën vjera. Po, e ka zi më vjera, që kujdeset shumë. Në fërë një, absolutisht, më thot që këte e bën mirë ti edhe dele ik, ma le me... Ok. Me qënë se ne jemi në minuta, në limitet e fundit, për të shkëputur dhe për të rikëthyre më pas, do t'ju themi anvisave me mishin si o t'a gatojmë, o t'a skuqim, në kupim do t'japim një faqe. Po, do t'a skuqim për 15 minuta. Për 5 minuta të vem paralelisht bashkë me perimet që kemi edhur në t'ja. Një kosisht, sa të skuqet mishin, ne pregadisim salcën. Salcën, ok. Salca mund të mbajnë do shta edhe për pjesën e dytë, por ndërkohë ne do të shkëputemi të nderuar teleshikues për të rikëthyre mos u largonit, në ndishin në pjesën e dytë për të vazhduar me recetën e parë dhe me recetën e dytë që në asjel deputetja Partisë Demokratike për Lezhën, zonja Albina Deda, ka publicitet edicion informativ. Mirë se erdhët, takojmë sërish në pjesën e dytë të drekë pakollare, ashtu si kundër në ndoqët në pjesën e parë. Kemi të ftuar deputetën e Partisë Demokratike për Lezhën, zonjën Albina Deda, e cila sot vjen të na gatuaj një recetë që ne tituluam biftek deri flak, fileto deri flak. Në flak, por do të kemi flak vërtet, besoj, nëse deri në fund. Në pjesën e parë, i kujtojmë të gjithve që na kanë ndjekur anvisa tona, ne kemi përgatitur perimet, pra qepën edhe specin. Speci me kush dhe kërpudhat, shtonë, shtonë me kërpudhat. Për 7-8 minuta, është gati tani, dhe... Kemi vendosur në tiganin tjetër për pas, filetën e derit. Kemi filetën e derit për 15 minuta, tani kjo është gati. Do të përgatisim salcën, marim pana, gjysëm litër, dhe e hedhim në përzirjen me spec, me qep, me këto që kemi përgatitur dhe me kërpudha. Ne e theksuam që kjo është një recetë pa kalorike, apo jo? Po, është kalorike. E përzirë. Ti me mbashë të dyja, po. Përzim që të bëhet një masë të shpëndarët në gjithë... Në temperaturë mesatare, besoj, ja? Po, në temperaturë mesatare për 3-4 minuta. Shifën e ke temperaturën e kanë? Po, është mesatare, është temperaturën. Në mënyrë që të... Pastaj hedhim salcën, salca do tjetë salcë e trash, salcë domatesh... Ne kemi salcën pelargos që mendoj se është... E përshtatshme për recetën. Gjysmën e kësaj masës. Për gjitha në faktë. Gati dy lukë. Është gati se në një pure. Dhe i përzim mirë që kjo të marri në gjyrë të një trajqme. Salca e domate me panën. Pra, ty, qëfar kemi gatu? Kemi gatu edhur qepën, kemi edhur specin, kërpudhat, panën. Panën edhe salcën. Tani do hedhim pak piper, mikser. Do isha pyesja që radha kështu është, po, radha hidhet pana njëherë, pastaj po, hidhet salca. Pana, pastaj salca që të marrë ngjyrën e një trashme. Kjo do të zihej derisa të hapet salca tek pana. Mos të ketë dy ngjyra, po një ngjyrë, një trashme në ngjyrën e kremit. Po. Dhe sa të trashet pak që të jetë një mas pak e ngjeshur për ta servirur sa më mirë në pjatë. Piperi mix do tjetë piperi zi dhe piperi kuq për t'i bashkuar bashku, se i hedhim veç e veç. I hedhim këshu veç e veç, sepse ka edhe këshu që është bashkarisht ka në krek. Hedhim dhe pak majdanoz, nuk e grim, po e presim këshu me dorë. Me dorë, po. Shumë normal. Dhe i përzim për 3-4 minuta lihet.
Në këtë temperaturë, mos duhet arritim pak temperaturën më pak po e rrisim edhe për arsye që ta mbarojmë pak më shpejt. Po në rregull është tani. Një salcë shumë shumë e shijshme. Krip jodhëm, kemi edhe krip. Tani hedhim edhe copat e filetos së mishit të derrit. Që këto bashkarisht edhe të zbutet pak me salcën. Mishi është bërë pak si krokant. Po, pak si krokant, do më derisa të marri si skuqe, do më mos të digjet. Kemi dhe konjakun për të edhe, pastaj kur i dhe konjakun? Po, pastaj konjakun në fund. Unë me zi prek të shikoj flakën, zonja Kjolta. Edhe unë me zi po pres. Në regull, i lëm pak të... Të zien, të kavërdisën bashkë të marrin nga temperatura dhe aromat e njëri tjetrit. 2-3 minuta. E qartë. Edhe njërë kjo ishte një recetë e marrë nga, nga Franca? Nga Franca dhe Gjermania, sepse personi që ka marrë këtë recetën ka punu në kuzhinjerë në Gjermani dhe në Francë. Si emigrant, po ka arë, tani është këthyrë në Shqipëri, është kuzhinjerë në Rëshen. Tani këtë kënjakë... Dy ndërthurje të kuzhinave. Unë ta kësha ditur, do të të thosha në asilat byrekur me arra. Do të asjel... Kishim det këtë radita. Do të asjel për Krishtlindje. Do t'ja bëj dhuratë të bëjgjë. Jo, jo! Është shumë larë, do njërë bine. Nuk më kuptove. Tani, marim një gjezve. Do vishtë agatua është këtu. Okej, vi. Në marrë dhe vjerë me vete. Shumë bukur atërë, do jetë shumë bukur. Hedhim konjakën në një gjezve. Edhe arat e veriut. Edhe ndosim në zjarë. Në dizje që në maksimum atë. Edhe vendosim në mes. Aty do të nxehet, të marrë temperaturën e lartë. Gjithë përbërësit kemi mbaruar. Ka përfunduar përbërësit e filetos flak. Vetëm thjesht kemi nevojë për ta servirur në një pjatë. Një pjatë të madhe, po. Jo, ajo është për katër orë. Është për pjesën tjetër, ja marrim një tjetër këtu. Që ta bëjmë gati, sa të bëhet mishi dhe konjaku. Marrim një fletë të salata dhe ndajmë në mes dhe vendosëm në njëre në anë të pjatë. Kjo pjata duhet në qikë më e madhe. Po, të japëm pjatë më të madhe. Që duket më bukur, pa. Sepse du t'i zëmë një pjesë të konsiderueshme me gjellën që përgatitëm edhe me mishin, bashkë me përbërësit e tjerë. Ndërkohë, që kemi bërë këtu? Një është që t'jeni pjatë sa më e madhe. Shiko, unë mendoj që t'japëm një dekor, kam pjatat bardha, po kam dhe të zeza. Unë ta vendosim një pjatë zezë, që t'japi kontrast, po. Shumë bukur dhe jetë kjo. Ja, e pëshim një qikë. Këtu ndërkohë, mbi tryezë, që kemi vendosë? Ndërkohë, është anë ananasi, e kemi thërë një varkë. E kemi prej në mënyrë gjatësore, nga gjethët, dhe poshtë, i heqim fundin, për pjesën këtu, pjesën fundore, dhe e presim në mënyrë të tilë, që kjo të rri, si në formë e një varke. Kemi prej edhe pjesën e brëndshme, për efekt kohë, që ta kemi gati, dhe të gjitha këto frutat, edhe pjesën e brëndshme të ananasit i presim në mënyrë kubike. Okej, do ta vazhdoj vetëm pas pak të pjesë, si do ta heq njërën për ta bërë dallimin. Unë po ndihmoj, po i pres ca kubik. Në disa po. Kubik të vegjël, ë? Po. Është ndërur edhe pjesa e konjakut. I vendosim gjethet e sallatës. Të duken pak bukur. Në anën tjetër pak deg majdanozi. Edhe pak. Duket që ke konsideron po, të rëndësishme pjesën e paraqitjes së pjatës. Po, e kam shumë dëshirë ta bëj unë edhe në shtëpi. Tavolinë edhe kur gatuar. Pasi ka gatuar vjera, lloj-lloj ushqime e rregullojmë unë dhe gocat. Ju jeni nën e tre fëmijëve. Po, tre fëmijë. Kam dy vajza, njëra është 19 vjeçë, tjetra 15 dhe djali 10. Vajza si vjet është maturanta, është në provime, edhe tjetra është në klasën e 9, ka provimet e të dyja më suksese të provimeve. Provimet të dyja. Kështu që jemi të ngarkuar, nuk bëjnë asnjë punë, janë të angazhuar vetëm me mësimet. Ju çfarë marrëdhënie shruani me fëmijët, me vajzën? Duke qenë se është adoleshente dhe ju duke qenë se jeni shumë angazhuar me punën tuaj si deputete, aq më tepër që janë zgjedhjet lokale, zgjedhjet
të cilat ju marrin shumë kohë, apo jo? Po, pa tjetër, por duke patur edhe vjerën në shtëpi, edhe unë gjatë fundjavave mbaj rregullin, merrem me shtëpinë edhe me gatimin, dhe do në arrim që gjatë gjithë javës të mbajmë një farë rregullin në shtëpi, vajzat kanë dhomën e tyre, studiojnë dhe nuk i shqetësojmë, për këtë periudhë kujdesemi që të ushqejnë sa më mirë, dhe të jenë të qeta, mos t'i stresojmë, edhe t'i inkurajojmë, edhe nëse nuk marrin ato rezultatet e pritshme, megjithëse janë shumë shumë mirë me mësime, inkurajojmë, them që ju duhet të bëni ato që duhet, pastaj vlerësimi i takon, mund ndodh që në provim mund të mos dalësh ashtu siç e ke menduar. I ke bërë mundin. Gjithsesi, është ajo që ato përgatiten dhe shkojnë, janë vërtet të rregullt, janë sistematik. Qartë. Jeni ju një prind ose një nën që mund të impononi të degën e studimit të fëmijëve, të vajzës? Jo, është pyetje në rënd kjo. Vajza e madhe do të studiojë mjeksi si unë dhe bashkëshorti, por unë nuk është se kam më shumë dëshirë, sepse mjekësia zgjat shumë, po thuaj se gjatë gjithë jetës duhet studiosh, duhet të ndjekësh të rejat e fundit. Dhe çfarë ndodh pastaj? Ke mbaruar gjithë këto studime, investime dhe tak futesh në politikë? Po. Dhe paka shumë të vjen keq ilë pas dore, ëh? Por që politika dhe shëndetësia dhe mjekësia janë shumë afër me njëra tjetrën, sepse të dyja janë afër njerëzve, janë në shërbim të qytetarëve, të njerëzve, mjekësia është një lidhje, një lidhje që mund të gjejmë. Që nuk është se e shkëput përfundimisht fikë një ke këtë. Po, do ta shkëputim tani. Domthonë, ekziston lidhja sepse unë edhe gjatë kohës që kam fatin që kam bashkëshortin mjek dhe diskutojmë shpesh për rastet e pacientëve që trajton ai, për pacientë që ja dërgoj unë, sepse mund të më njoftoj dikush që është i smur, dikush në zonë, dhe kolegët e tjerë mjek që diskutojmë për shumë gjëra bashkërisht. Çfarë marrëdhënie keni ju me elektoratin tuaj? Ju konsiderojnë ata më shumë si deputete apo si mjekë kur vinë dhe çajnë hallet ose kërkojnë, le të themi, takimet që bëjnë një plus më shumë sepse jam zëri i tyre në parlament edhe në institucione ku ato mund të kenë probleme në qendra spitalore, për probleme të tyre sociale, për dhunën familje, për këto raste që ato mund të kenë më emergjente, për largimet nga puna, domthonjë ju gjendem afër paktën për anën logjistike, për anën juridike. Çfarë probleme shfaqen më shumë, zonja Albina, duke qenë se është zona që mbulon ju, ndoshta është një zonë problematike, sa problematike është? Çfarë problematika është ka më shumë elektorati? Ka problem sepse aty institucionet shtetërore janë shumë pak, janë degë më shumë, nuk janë drejtoritë rajonale, janë në Lezhë, ndërsa aty janë agjensi, është vetëm drejtoria arsimore dhe drejtoria e spitalit, ku ka të punësuar. Ndërsa drejtoritë e tjera janë drejtori të vogla me 3-4 punonjës, do të thonë çështja e punësimit është problematike, edhe me lëvizjet e fundit në administratë dhe shkurtimet që janë bërë në Mirëditë, në qarkun e Lezhës, ka shumë probleme, është rrit papunësia totalisht. Vetëm në drejtorinë e Pyjorës janë larguar 30 punonjës brenda ditës në Mirëditë dhe 30 në Kurbin. Dhe janë larguar njerëz me shkollë, inxhinier pyor dhe janë zhvendësuar me militant politik. Kjo është shqetësuese sepse zona e Mirëditës është ka një kuror me pyje që absolutisht duhet që të ketë specialist për ta menaxhuar situatën dhe mund të ketë dhe raste të zjarrvënjes dhe ata njerëz janë të nuk mund ta njohin si problematik dhe është çështje që domethënë është ngritur edhe në parlament nga unë, edhe në media. Por problem ngelet edhe emrimet e elementeve të inkriminuar në administratë, aty është vend i vogël dhe ne i njohim persona që janë emëruar në administratë dhe nuk mund t'i fshihen të vërtetës. Kështu që është një problem i madh papunësia. Papunësia. Edhe zonë e varfër, sepse aty mund të merrem me një blegtori, me pak bujqësi, nuk është se ka shanset të tjera për zonë. Ju flisni si deputet e Partisë Demokratike, po papunësia ka ekzistuar, apo jo? Edhe vite më parë, apo jo? Do më dhënë vënd që u janë punësuar shumë, një rrëth 400 veta, është heci Qafmollës, afër Rrëshenit, është një firmë turke që po bën hecin aty, edhe është një investim jashtë serios, por që
është i vetmi, është vetmi e mundësi që të punëson, por është edhe punë e rëndë, sepse punoj me orë të zgjatura, ka pas raste që nuk janë pagu në kohë, dhe më dhënë, është e vetmi e mundësi, por që s'kanë ku të shkojnë dhe shkojnë aty. Dhe kjo mundësi u dha nga në kohën e Partisë Demokratike, unë kam qenë vetë me Zotin Berisha, kur kemi prejsh rritin këti investimit, po inaugurues, dhe ka qenë e vetë me mundësi për të punësuar në zonë. Ndërsa Lezhë ka dhe mundësi tjera, ka peshkimin, ka turizmin, po për mirë ditën, ku jam unë deputeta, është mjaftë të rëndësishme dhe unë që të mendohet nga mazhoranca për të hapë vendet të reja pune dhe për të menaxhuar ato që ka. E qartë. Mirë, ne dëgjuam fjalën tuaj, do të vazhdojmë ta përfundojmë tashmë recetën. Në fakt duhet me gaz, po duhet me që të ketë pak flak të shpejt. Ngrelli që e kemi hapur në fund këtë. Në fund? Kjo është në fund, po. Ndërkohë ne mund të kjo duhet të është gati. Kjo është gati tani. Po ajo duhet të ishte në gaz që të nxjerrë flak, do një zjarr të shpejt. Po nuk është e rëndësishme, flaka është më shumë për spektakël. Po, kështu që do t'ja hedhim. Do t'i dhesh aty apo jo? Do t'i dhet këtu. Dhe përzihet. Tani kjo është gati për ta hedhur në pjatë. Ka dhe mish i brenda, është gatuar tashmë. Ka përfunduar pjesa. Ja thonë një vjetë, do të vendos notën në fund. Po, notën. Po. Nga që u bë mike për byrekun, besoj do mvej notë të mirë. Ja, ja. Është një lukë tjetër mund të vinë në ndime? Ska, gjëse, nga që kjo është shumë kalorike, në pjatë do të mundohemi që të vëmë sa më pak. E vërtet, është të kishtë gjitha të panë, a? Në që se ne bëjmë kujdes gjatë gjithë javës, me këtë ne imbulojmë gjitha kalorit. Është shumë kalorike. Të gjithë javës, nëse nuk... Sepse ka mishin, ka panë... Edhe karotëm tani që të... Do jetë edhe karota. Pa, dhe karota. Ndërkohë po e zhvendosim pak pjesën e dytë të... Mendohet vjeçi karrot këtu. Po. Në gjithë pjatën. Po edhe ndoset. Okej. Edhe kjo pjesa e karrotës është dekorative. Po, edhe do duket bukur. Edhe flakën ta kishim. Po, flaka do kushë... do gaz, do sot me gaz që të japi atë imazhin e shpejtë të flakës. Ju sa shpesh e përdorni këtë recetë? Këtë e përdorim fundjava dhe kur na vinë mysafirë, sepse zakonisht këtë pjatë e pëlqejnë edhe sepse shoqërohet me verë të kuqe, edhe në Rrëshen kemi një kantinë vere, të verës Arbri, ku kemi një verë shumë të mirë dhe e kemi afër, e blejmë aty dhe me çmim të arsyeshëm. Është gogja e mirë. E pëlqyeshme. Mirë, do të vazhdoj me varkën ton të ananasit tashmë. Po, varka, thamë që bëhet preja gjatësore, nga gjethet dhe poshtë, prehet që në mënyrë të tillë që ajo të qëndrojë. Të bashkohen. Po, i presim në formë paksa me kujdes dhe pritën të frutat edhe ananasi, një thikë frutën. Por ananasi, një thikë, i presim dhe këto. Po, e kemi atë ditikë, në zonja Vilca? Do të një vjetë të to hidhja aty, një më pak. Nuk do t'i trazojmë, a? Përzij. Pa, t'i përzij të dyja. Po, sa të bëjmë këta? Pas të tu është kryjmë ato pjatën mbajtëse, pa. Tasin mbajtëse, të gjitha frutave. Tu mund përdoren të gjitha frutat që kemi në shtëpi, të mund të ketë edhe kivi, me qenë se ka në gjyre në jeshile dhe kombinon dhe me gjethet e... Edhe diçka, edhe një gjyrë tjetër që të bëjmë më shumë kontrast. Po, edhe lulështrydhe. Lulështrydhe, qërshi, lulështrydhe janë gjëra që kanë sy dhe paraqitje, po janë dhe të shijshme dhe të ushqyeshme për organizmin. E vërtet. I bashkojmë të gjitha. Po. Dhe dy zonja të dyja që gatuajnë dhe që prokupohen për të sjellë pjata të shishme. Pa. E hedhim tani. Sepse sot ke bë pushim, kështu që e ka vënë zonja Albina, duke qenë se ju ndjek shpesh zonja Vjosa, teksa gatuesi na tha dhe pak më parë. Por
pushim jo dhe aq, sepse ka qenë shumë e vëmendshme, nuk e ke vënë re të flas shumë gjatë kësaj kohe që ne kemi biseduar, sepse ju ka ndihur në procedurën tuaj se si keni vepruar për të gatuar dhe për të na sjellë recetën, kështu që tani është momenti që ajo të vendos notën, qoftë për idenë e sallatës, qoftë edhe për gatimin që na sollet. Megjithëse ne i shmangemi pak gatimeve kalorike. Është shumë e kujdesshme zonja Vjosa gjatë javës. Do të hedhim sallatën rreth erotu kësaj që duket dhe bukur dhe të ngjishën frutat. E provoj mirë kështu më njanë këtu. Në regu është? Në regu. Duket pak bukur, kështu si paraqitje, edhe ngjiten me... Qik më lartë dorën, që mos ta ashtu. Pra, rreth e përqark, pa imbuluar frutat. Si në shpit huj. Si pra, ka problem. E apo pak ta shikojnë edhe anvisa tona, po e ve kështu në këtë formë më mirë? Si është më mirë që ta vendosur? Që ta shojmë pak anvisat, ta këtreshim edhe pak më këte, ja ku jemi, këtu kemi më bukur. Ta shikoj dhe unë tani pjatën? Tani afrozo një avjoca, merë një pirun dhe eja ta provosh pjatën e pare, më pas pjatën e dytë do ta vlerësosh sa i takon të kurimit. Dhe pjatën e dytë. Po. Gëzuar, klumë shënduar. I kemi hedhur dhe krip, se po thoshte jo dha krip apo jo zonja Albina. Si të duket? Sa mirë dhe ishtë ta provoj ti e para. Ta provoja unë e para, okej të marrë. Më duke se zdo vendosim nota. Për mua është këllqyshëm. Qëfar note o t'i vendosim zonjë Salbina sot? Edhe në fakultet, kur fisim presorët, kur përgjigja është shumë mirë, Albina që do të dëvëm. Thoshu, si të duash, të jetë e lartë. Jo, jo, shia është e përsosur, unë personalisht do t'hidhja dhe pak krip më shumë. Po, si doktoreshë është, e ka krip më shumë të livimuar. Po, edhe për njëti nuk du të përdori shumë krip, të ati se mund t'i bëhen më shumë edema nga shtatë zanija. Edhe kjo një këshillë e mirë ishte. Edhe për tensionin, sepse mund të kesh probleme me tensionin në muajt e fundit. Pra, ishte një gatim për mua. Shumë kalorik dhe me pak krip një pjesë. Të falenderoj shumë që... Ndoshta ju kemi shkëputur nga takimet që kishit sot me elektoratin, po besoj se ato do të vazhdojnë nga mesdita e tutje në zonën tuaj elektorale, se keni ardhur engas për emisionin ton Vila 24. Zonja Albina Deda, kënaqësi e madhe, faleminderit zonja Vjollca për ndihmën. Zonja Vjollca, u kënaq të jo pa dhe të ndëgju. Kënaqësi që isha dhënë këtu në emisionin tuaj. Vërtet është ditët e deputetëve dhe ne të angazhuarve në politikë janë ngarkuara. Sot kemi edhe disa organizime të tjera përveç së pritjes që kemi ditët e premte në zyrat e Partisë Demokratike në zonat, gjithë deputetët edhe unë. Por sot kemi edhe një ngjarje tjetër në është një ditë e shënuar për zonën dhe për gjithë besimtarët. Sot në Laç është dita, një ditë e bekuar, dita e shtanojt, ku shumë besimtarë shkojnë atje, edhe unë do mundohem që sot të arrinë atje pas emisionit, që edhe të takoj njerë dhe të shkoj dhe unë atje të bëjë rritin dhe t'i bashkojmë t'i pelikrinazhi, ku vinë nga gjithë Shqipëria, zakonisht vinë edhe nga jashtë, turist, është një vend vërtet i shenjtë dhe uroj të gjithë besimtarve, katolikë, në këtë ditë të shenjtë, mbarësi, dhe Zotit jetë sa më pranë tyre, pranë familjeve tyre. Faleminderit edhe bashkëfëmi dhe ne me urimin tuaj. Nuk po ju marim shumë ko, po ju lëmë të lirë me qënë se keni rrugë për të bërë. Ju falenderojmë të gjithve që na keni ndjokur, veçanërisht anvisave tona që kanë qënë të vëmendshme në këndin tonë të kuzhinës me zonjën Albina Deda. Shihemi në ditët në vazhdim së bashku me emisionin Vila 24. Kënaqësi që na keni ndjekur, kënaqësi që kemi qëndruar pra jush. Mirupafshim. Mirupafshim.